OSBE dhe USAID organizua në gjykatën e Laçit takimin e titulluar drejtësi pavones. Përveç personelit të kësaj gjykate, kanë qenë tëftuar edhe përfaqësues të pushtetit vendor dhe të organizatave të shoqërisë civile. Gjatë këtij takimi, u bashkëbisedua për problemet që e shqetësojnë pushtetin gjyqësor dhe këndvështrimin e qytetarve për vendime të ndryshme që jepen. Rreth kësaj çështje, informoi kryetari kësaj gjykate Alfred Gjoni, i cili u ndal në disa procese gjyqësore dhe zgjidhjet që atyre u kanë dhënë gjyqtarët, bazuar në legjislacion, po kështu nuk munguan edhe opinionet e përfaqësuesve vendor, të cilët shprehen mendimin se pavarësia e pushtetit gjyqësor vjen duke u forcuar sa më shumë që gjyqtarët të jenë të përkushtuar në zbatimin e ligjit. Nga ana e tyre, përfaqësuesit e OSBE-s dhe të USAID-it u shprehen për më shumë mbështetje për këtë gjykatë, duke vënë theksin tek përmirësimi i infrastrukturës dhe asistenca teknike. Kjo në funksion të motos drejtësi pa vonesa, një moto kjo që përbën edhe një objektiv të rëndësishëm në kuadrin e reformës në drejtësi. Është shumë i domosdoshëm zbatimi i këtij parimi në punën e sistemit gjyqësor, pasi qytetarët përveç abuzimeve që kanë ndeshur herë pas here, i demoralizon edhe zvarritja në pafundësi e shqyrtimit të çështjeve gjyqësore dhe vendimeve përfundimtare.